Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, dhe ministrja e Drejtësisë së Shqipërisë, Tilda Gjonaj, nënshkruan sot një traktat të ri ekstradimi mes dy vendeve si pjesë e bashkëpunimit kundër kriminalitetit. Traktati i ri ekstradimit është një mjet bashkëkohor që të dy shtetet të përballen me sfida dinamike të krimit ndërkombëtar. Ky traktat nuk e kufizon më veprat e ekstradueshme në një listë të thjeshtë, por ka një fushë veprimi shumë më të zgjeruar në luftën kundër krimit. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Yuri Kim, tha se ai është dëshmia më e fundit e partneritetit gjithnjëherë në rritje mes dy vendeve. Ky traktat siguron një tjetër armë të fuqishme për të dhënë fund pandëshkueshmërisë së kriminalëve, të cilët përpiqen të fshihen pas kufive. Nuk do të ketë asnjë streh të sigurt në Shqipëri apo në Shtetet e Bashkuara për të arratisurit që përpiqen të shpëtojnë drejtësisë. Personat e kërkuar për ndjekje penale ose për kryerjen e një dënimi për një krim të ekstradueshëm do të dorëzohen sipas kushteve të këtij traktati. Ambasadori amerikan Kim shtoi se sa më efikase të jetë Shqipëria në ndjekjen penale të krimit ndërkombëtar, aq më e gatshme do të jetë për të qenë edhe një antare plot e familjes euroatlantike, ndaj Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të qëndrojnë për krah Shqipërisë dhe të mbështesin përpjekjen e saj për të çuar përpara reformën e drejtësi, si dhe po mbështesin fuqishëm prokurorinë e posaçme dhe byron kombëtare të etik. Ndihma që SPAK të funksionoj plotësisht, si prokuroria e posaçme dhe byroja kombëtare e hetimit, është një prioritet për ambasadën e Shteteve Bashkuara. Ky është një proces në rrugë sipër dhe një parakusht për arritjen e rezultateve të dukshme në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Suksesi i SPAK-ut nuk është vetëm çka Shtetet e Bashkuara presin, është ajo që qytetarët shqiptar duan, kanë nevojë dhe që meritojnë. Ministra e Drejtësisë Tilda Gjonaj tha se marrveshja është një sinjal i qartë ndaj gjithë shkelësve të ligjit se askush nuk do të gjejë asnjë streh për të shmangur zbatimin e ligjit penal në Shtetet e Bashkuara apo në Shqipëri. Ajo tha se reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar janë kryefjala e punës së Ministrisë së Drejtësisë dhe qeverisë shqiptare. Por pengesat e hasura deri këtu nuk mund dhe nuk duhet në asnjë mënyrë të zbehin rezultatet e rëndësishme të arritura në këto 3 vite nga miratimi i reformës në drejtësi. Sot, kemi institucione drejtësie të pavarura dhe të pakapura nga pushtetet të tjera, transparente dhe llogaridhënëse për para qytetarëve dhe publikut të gjerë. Me marrëveshjen e re zgjerohet dhe përditësohet kategoria e veprave penale për të cilat mund kërkohet ekstradimi nga të dy palët, duke nisur nga veprat me karakter financiar tatimor doganor, korrupsion, krime mjedisore dhe informatike, me përjashtim të veprave penale me karakter politik. Traktati i ri zvendëson traktatin e mëparshëm midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë së Shqipërisë, nënshkruar 87 vjet më parë, në mars të vitit 1933. Për zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.